Historia politike e Shqipërisë së korruptuar dhe të prapambetur ka arritur në kapitullin e fundëm të saj dhe kjo është evident. Kjo e ka bërë optimist analistin e njohur Aleksandër Çipa, i cili në një intervistë për iNews shpreh bindjen e tij se me ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë do të ndëshkohen zyrtarët e korruptuar në të dy kampet politike. Nëse do të jepet mundësia që të ashtu quajturat institucione të sistemit të drejtësisë së reformuar dhe natyrisht me arkitekturë të ndryshme do të vijë në eficiencë, të jemi të sigurt që do të realizohen pashmangshmërisht, pavarësisht nga vullneti i njerëz pal që është në pushtet apo i palës tjetër që pretendon pushtetin, sistemi i drejtësisë do të ndëshkojë të gjithë ata që në aulat e qeverisjeve të shkuara kanë pas ndotjen apo kanë marrë hisen e korrupsionit të tyre. 2019 është një vit zgjedhor e ku 61 bashkitë do të zgjedhin kryetarët e rinj, por në nisje të këtij viti, analisti Çipa shfaqet optimist se kësaj radhe do të jetë një proces ndryshe zgjedhor. Partitë dhe udhëheqësit tan politik nuk do të ta përdorin procesin e ardhëm dhe të afërt zgjedhor, ashtu si kundër e përdorën në historinë e 27 viteve, që të komandojnë ata për të vendosur se kush do të jetë kryebashkiaku i arshëm i qytetit apo i qyteteve, dhe për të bërë ata një listë të mbyllur të deputetëve apo kandidatëve për deputet. E për t'ja arritur kësaj, Çipa jep këtë sugjerim për studentët. Kam shpresë dhe inkurajoj që studentët të mos ikin nga kjo vendosmëri që një pjesë e politikës i jep imazhin apo perceptimin e rebelimit apo përdorimit, por në fakt nuk është gjë tjetër, veçse është një ngritje e studentëve për të sfiduar maksimën e dikurshme të Faik Konicës, i cili në mënyrë trishtuese konstatonte se në Shqipëri nuk ka rini, por ka disa që lindi më parë dhe disa që lindi më pas.